بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالدريمة للدريمة يتقون الله عز وجل صلوات الله وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. باش هذا مشير الله عز وجل شهم بتا فمين التي شوكتي سنشار بسنك Edhe mbi gjithë ata që e pasojnë ditën e ditën e gjykimit, të ndruar vëllezër, të ndruar motra, me në ciklin e ligjëratave besimi i muslimanit. Dhe me lejen e Allahut azza wa jalla këtë ligjëratë flasim për gjendjen e gjunaçarëve në ditën e gjykimit. Dhe çdo kush që vdes me besim të pastër, dohon me të cilin besim njësohet Allahu azza wa jalla dhe largohet njeriu nga çdo gjë që i përshkruan Allahu shok atij, atëra Zoti xhalla wa ala të tillin pra e fal dhe ka premtuar falje për të dhe shpërblime të mëdha, edhe nëse ka vdekur me gjuna të tjera të mëdha pa i bërë halal ato, por për shkak të dobësisë së tij dhe epshit i tij ka vepruar, ai mbetet prapë në mëshirën e Allahut azza wa jalla. Nëse Allahu don e fal, se fut fare në xhehenem. Nëse don Allahu e dënon dhe pastron në xhehenem, pastaj për shkak të uhidit besimit e nxjerr nga xhehenemi dhe fut në xhenet. Kurse kanë ardhur hadithe dhe argumente të tjera kuranore që përshkojnë gjenjen e mirushme dhe të frikshme të gjunaçarëve, i lutarëve, kriminalëve në ditën e mahshirit, tokën e mahshirit, dhe ato gjunahe janë të ndryshme, të lloj-llojshme për nga forma dhe mënyra. Kanë ardhur hadithe përgëzuese, paralajmëruese që tërheqin, pra vrejtjen, apo që nxisin dhe friksojnë. Për këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka tërhequr vrejtjen për disa punë, për të cilat punë, nëse njeriu i kryen veprusi i këtyre punëve, do të jetë i lig, do të jetë i pavler në mahshar. Prej tyre janë ata të cilët Allahu u ka dhënë pasuri, janë ata të cilët Allahu ka dhënë beleqet në pasuri, por që ata kanë tregu kryenësi dhe janë tregu koprac, edhe këtë pasuri të tyre nuk e kanë shfrytzuar në rrugën e Allahut azza wa jall. I tha janë në rrezik të madh nëse kanë ndaluar të drejtën e Allahut në pasurinë e tyre. Gjithashtu nuk i ka dhënë të drejtën edhe të varfërve tek pasuria e tyre. Ata nga lakmia ma dhe kopratësia të pruar dhe imani i dobë që e kanë pasur, nuk ja kanë dhënë hakun atyre që e meritojnë, pra nuk i kanë dhënë të varfërve zekatin e pasurisë të tyre. Dhe gjendja e këtyre njerëzve në ditën e gjykimit, ditën e mahshirit, do të jetë shumë e vështirë dhe të mërshme dhe e frikshme. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin e shënuar nga Imam Buhariu, ati të cilët Allahu i ka dhënë pasurinë, por ky nuk ka dhënë zekatin asaj pasurie, ajo pasuri do t'i paraqitet ditën e gjykimit si një çarpër në ballë të bardhë, me ballë të bardhë dhe me dy pika të zeza mbi sy. Do të mbështjellet rreth qafës e pastaj do ta vënë ndërmjet nofullo, do ta kap me gojën e tij, e do të thotë: "Un jam pasuria jote që kem mbledhur, un jam thesori jot i deponuar." Pastaj pejgamberi alayhis salatu wasallam lexoi fjalën e Allahut: "Le të mos kujtojnë ata që e shtrenguin dorën në pasurinë që u ka dhënë Allahu nga mirësia dhe begatia e vet, se ajo dora shtrenguar është më dobishme për ta. Ajo është më dëmshme për ta sepse ajo pasuri për të cilën ata shtrenguan dorën në dunjë, ditën e gjykimit do t'i varet atyre në qafë." Gjithashtu thot Allahu azza wa jalla në sur në Kur'an: "Walladhina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nar jahannam fatukwa biha jibahum junubuhum wa dhuhurum hadha ma kanastum li anfusikum fi fadhuku ma kuntum taknizun." Ata që grumbullojnë ari dhe argjend edhe nuk e shpenzojnë për hir të Allahut azza wa jalla, që do thot nuk e japin zakatin, atëherë këta njerëz, këta krijesa përgëzojnë me dënim të dhëmshëm o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nga se du të vi dita kur thesarët e mbledhura në dunja do të digjen me zjarën e gjahnemit, dhe me ta do të demakoset bali anë dhe shpinë atyre, dhe atyre do të thuat: "Kjo është aja që keni grumbulluar për vetën tuaj, prandaj shioni atë që grumbulluat, shioni dënimin e Allahut azze u gjel." Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam një hadith të vërtetë tjetër thot: "Asnjë pronar i arit dhe argjentit të hollave që nuk i përmbush obligimet e veta, nuk do të mbetet në ditën e kiametit pa u fërkuar nga me pllaka të zjarta, që do të nxehen me zjarrin e xhehenemit, me të do të fërkohen dhe do të maskohen anët, ballët dhe shpina e trupit të tyre. Çdo herë që ftohen do të nxjihen përsëri. Kjo do të bëhet në ditën e gjykimit që do zgjas kjo ditë 50.000 vjet, në të cilën do të zbatohet gjykimi midis njerëzve, robëve të Allahut Azza wa Jell, dhe çdo kujt do t'i rregullohet rruga për në xhenet apo për xhenem." Të pranishmi të i thanë shokut e ti sallallahu alaihi wasallam sahabët: "O i dërguar Allahut, çfarë do të bëhet me devet tona?" Tha pejgamberi sam: "Gjithashtu asnjë pronar i devës që nuk i kryen obligimet e devës ndaj tyre ka obligim mielen pra në ditën kur ato pra shkojnë të pinë ujë. Çdo pronar që nuk i kryen obligimet e vet ndaj devës në ditën e gjykimit do të shtrihet me fytyrë në tokë.
Pra një event të rafsht dhe të gjerë, është fjalla për ditën e mahshirit, ditën e llogarisë për Allahut Azze u Gjell. Aty do t'i ketë të gjitha devet e ti, madje nuk do të mungojnë edhe të vegjit e deve, pra ata që kanë lindur, se si të do t'a shkelin me thundrët e tyre dhe do t'a kafshojnë me dhëmbë, sa a që ndo njëra për tyre kalon bitë tjetra kthehet tek ai për ta shkelur dhe për ta denuar. Dhe kjo mundim do të zgjasë një ditë, gjatësia e secilës ditë është 50.000 vjet, në të cilën do të zbatohet gjykimi midis njerëzve, robët të Allahut, dhe kur çdo kujt do të treguohet rruga për në xhenet ose për në xhenem. Të pranishmi thanë ja Rasulullah, e çdo të bëhet me lopët edhe me delet. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, çdo pronar i lopëve ose deleve që nuk i kryjnë obligimet e veta ndaj tyre, në ditën e Kiametit do të jetë i shtrirë në bardh në një vend të rrafsh nga lopët dhe delet e veta. Aty do të vinë të gjitha lopët dhe delet në gjenje të mirë, siç kanë qenë më herët. Nuk u mungon atyre asgjë, dhe nuk vinë disa me brirë, disa të shytë dhe disa me brirë dhe disa me brirë të thyrë, por ato vinë me kryim të përsosur edhe vinë me kryim të plot. Ato do të shpojnë me brirët e tyre, do të shkelin me thundrët e tyre, sa herë që kalojnë mbi të parët e tyre, pra më njerë pas tyre vinë edhe kalojnë delet dhe lopët e tjera. Dhe kjo mundim do të zgjasë ditë, gjatësia së cilit është 50.000 vjetë, në të cilën do të zbatohet gjykimi ndaj njerëzve dhe kur çdo kujt i treguohet rruga për në xhenet apo për në xhenem. Hadithin e shon Imam Muslimi në Sahihun e tij. Kuptimi i hadithit është se kafshët do të ringjallen në formë më të mirë se çka kanë qenë në dunjë. Në mesin e tyre nuk do të shohësh ndonjë kafshë që është brirë thyer apo që është pa brirë, por gjithatë do të ringjallen me brirë dhe me krijimin të plot, që do ta ndëshkojnë sa më dhëmshëm atë që nuk u ka dhënë të drejtat e tyre, ata që s'ka kryer obligimet mbi ta. Dhe kategoria e radhës që do të përjetojnë të merret ditën e gjykimit janë me 11. Me 11 normalisht është smundje e rond. Me 11 është smundje e keqe. Allahu nuk e don me 11. Zoti xhelalu ala nuk e fut në xhenet ai që edhe një grincin e tij ka me 11 në zemrën e tij. Për të arsye ka thënë pejgamberi selam, la yadkhulu al-janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr. Nuk do të futet në xhenet ai i cili në zemrën e tij ka me një mosi, pra sa një grinc e vogël, nëse ka me një mosi nuk do të futet në xhenet. Gjasë për me një mosi njerëzit largohen, sjellshmit e urrejnë, dhe ai urrehet nga njerëzit qoftë i madh apo i vogël. Gjithashtu pejgamberi alayhis salam na qersoi shumë mirë në hadithet e tij, në hadithin e shënuar nga Imam Buhariu, nga Imam Tirmidhiu, në Sunen e tij, hadithi është vërtet, tha pejgamberi Allahut, në ditën e gjykimit me 11 do të ringjallet sa grimca, pra dharre, mirë për në formë të krijesave njerëzore. Ata do t'i kaplojnë në çmimi e poshtrimit nga çdo anë, pra në ditën e gjykimit. Dharr, kanë thënë ulemoja, është për qëllim milingonat e vogla, ndaj të cilëve njerëzit nuk kanë kurfar kujdesi, por kur kalojnë i shkelin me këmbë pa i ndi fare. Kështu do të bëhet me 11 ditën e Kiametit. Nga mposhtrimi dhe nënshmimi i madh, njerëzit do të shkelin me këmbë, nga sa Allahu do të krijojë në atë formë që njerëzit nuk do të shohin, edhe do të shkelin. Ka gjunoha për të cilat gjunoha Allahu nuk do të flas vepruesve të tyre. Pra ditën e gjykimit do të hasim njerëz të cilët e takojnë Allahun duke qenë të njollosur dhe strëmbushur me gjunoha. Për të cilat gjunoha meritojnë që Allahu të mos u flas atyre asnjëherë dhe fare. Këtë ndodhë si shkak i poshtrimit të madh të tyre në ditën e gjykimit nga Allahu Azza wa Jall. Dhe do të kenë pozita të ulta dhe do të kenë dënime të dhëmshme për shkak veprat të tyre të këqija që i kanë bërë në dunjë. Vuajtja dhe dënimi që i ka plënë gjunaqarët për gënjeshtruesit është shumë lloje. Për tyre, domthonë dënimeve është se Allahu nuk do t'i flas atij dhe nuk do t'i shikojë këta njerëz që kanë vepruar në këtë formë, edhe kanë qenë përgjeshtruar ndaj argumenteve të Allahut Azza wa Jall. Me lejen e Allahut Azza wa Jall, do të cekim dhe përmendim disa gjunoha, të cilat gjunoha, nëse vepruhen, Allahu nuk do t'i flas atyre njerëzve ditën e gjykimit për shkak këtyre gjunohave. Prej të parave që nuk do t'u flas Allahu Azza wa Jall, as nuk do t'u shikoj, është priftërimt, murgjit dhe dietarët. Këto janë ata që e fshijnë dijen e pastër islame, i ndryshojnë fetvat shëriatike për të kënaqur epshin e vend apo dikon për njerëzve, për të realizuar në një dobi vetjakje personale ose për të kërkuar në një përfitim plashk, rushvet,
teksaj bote. Ata kanë heshtur dhe nuk e kanë ngrenë zërin për ta thënë të vërtetën, për ta mbrojtur atë, megjithatë, edhe pse kanë pas mundësi e kanë praktikuar të vërtetën. Tha Allahu Azza wa Jalla në surën Al-Baqara ayat 174, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min al-kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma akuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Ata njerëz që e fshin, pra disa dispozita dhe të vërteta nga libri i Allahut Azza wa Jalla, të cilën e ka zbritur Allahu, dhe me këtë ata fitojnë pak para. Ata nuk kanë futur asgjë në barshit të tyre, përveç se kanë futur zjarr. Ditën e Kiametit Allahu nuk do t'i flasë njerëzve, nuk do t'i pastrojë prej gjunave, dhe për ta Allahu ka përgatitur një ndëshkim pikëllues dhe shumë të dhëmshëm. Gjithashtu tha Allahu në këtë kontekst në surën Ali Imran ayat 77, innal ladhina yashtaruna bi'ahdillahi wa imanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم لهم عذاب اليم. Ata njerëz që e shesin premtimin që ja ka dhënë Allahu Azza wa Jall dhe betimet e tyre u shesin për para, për përfitime të vogla. Në botën tjetër ata nuk kanë hise në falin e Allahut Azza wa Jall. Allahu nuk do të flasë atyre. Dënimi i parë, nuk do të shikojë Allahu Azza wa Jall. I dyti, nuk do të pasojë nga gjunat. Dënimi i tretë, por ata kanë një përgatitje, një dënim të dhëmshëm nga Allahu subhanahu wa ta'ala. I dyti që Allahu nuk do ta shikoj edhe nuk do t'i flas është musbil, ai cili e zgjat robën. Pra musbil quhet ai cili e zgjat robën në njën e këmbës. Edhe bën këtë me një masi dhe e zgjat zvarrazi. Pra zyja prej me një masis që e bënte në këtë formë ishte edhe Ebu Gjehli. Andaj e ndaloi gjithë të tillë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe disa dietar kanë thënë që nëse bëhet pa me një masi, por bëhet për shkak rrethanave rrethit ku jeton njeriu, dhe kjo mendim është i dietarëve deri tani fi që një gjë e tillë nuk bën në këtë kërcënim të madh, mirë po meriton qërtim personi i tillë, ngase kjo është shenjë me një masë cilësimi robës poshtë zogës të këmbës. Pejgamberi sa të sa më kanë ndaluar zgjatjen e robës në njërin këmbës, sikur se ka në hadith të Buhariut, çdo gjë që del në njërin këmbës prej teshëve e ka vendin në zjarr. Dhe pejgamberi Allahu na ka tërhequr provetin për zgjatjen e robëve në njënë këmbës, sidomos një kërcënim e tillë vjen për ata që e bëjnë me një mosi. Dhe pejgamberi Allahu e ka kërcënuar me dënim në mahshar për atë që e tërheq varr robën e tij dhe zgjat në njënë këmbës për shkak me një mosis, krenaritë dhe burrjes para njerëzve. Njeriu i tretë që Allahu nuk do ta shikojë, nuk do t'i flas, është ai që e shet mallin duke u betuar rreshën. Në përgjithësi betimi dohen i shpesht, edhe nëse është vërtet është i urryer dhe jo i pëlqyer. Për ta syu Allahu ka thënë në surën Al-Maida, "Wahfadhu imanakum." Ruani betimet e juaja. Gjithashtu ka thënë në surën Al-Qalam, "Wala tuthi kulli halafin mahin, hamazin mashain bin amin." Pra mos ju bind aty të cilët betohen shpesh, e kanë zakonshmëri që të betohen shpesh. Dhe ai i cili, domthon, betohet drejt, pra nuk pëlqejet më betu shpesh, po shka mbetet me atë që betuat rrejshëm, shka mbetet me atë që kjo gjuna është shumë i madhë. Për të syrë, a i cili e shet madhën e vetë, me betimin e rrejshëm është a i që shet artikut e ti duke u betu në Allahun, se artikulli është i mirë, realisht nuk është e tilë. E ben në këtë me qëllim që ti rritet blera qmimi, e ti madhët apo ta ble njerëzit, mirë po a i e din që është duke gënjun në betimin e ti. A da i mirë a i për veti, nese për Allahut Azza wa Jalla. Për njerëzit që nuk do të flasë Allahu, nuk do të shikojë është El Mennan, ai që jep diçka njerëzve dhe pastaj ja përmend apo bën intriga. Mennan është personi që jep sadaka apo diçka tjetër, por e përcjell me përgojim edhe fyerje, duke përmendur bamirësinë e tij ndaj tyre në formën e çmimit dhe poshtërimit për ta. Dhe të gjitha këto çështje janë përmendur, që i cekëm janë përmendur edhe përbledhur në hadithin e Abu Dharr el-Ghifari radhiyallahu anhu, se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: tre personave nuk do të flas Allahu ditën e gjykimit, nuk do të shikoj, nuk do të pastroj dhe do të dënoj shumë ashpër. Pyetja e Abu Dharr, ja Rasulullah, kush janë ata? Vërtet që pas kanë humbur veten dhe pas kanë devijuar thell. Pejgamberi Allahu ta përsëriti tre herë dhe tha: Musbili, njëri prej tyre është ai cili e zgjat, i zgjat teshat në njën e këmbës dhe i tresh varr. Ai që shet pasurinë e vet, duke u betuar rrejshëm, dhe Mennan, ai që bën intriga dhe merret me fyri dhe përgojime. Allahu Azza wa Jall ka thënë në këtë kontekst
قرآن سورة آل عمران: يا الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله ولا بالآخر. Och jag kan besvara Allah azza wa jal: mos i prishni sadakat e juaja me përmendje dhe me fyrën e çmim. Nga se nëse veproni kështu, është njëjtë sikur sa ai që ka dhënë sadaka për syfasi, jo për Allahun azza wa jal, edhe ai që nuk e bason Allahun dhe ditën e gjykimit. Qawlun ma'rufun wa qawlun ma'rufun khairun min sadaqati yatbawha. Qawlu ma'ruf wa maghfiratun. Fjala amir që ja thot njëri të varfrit, edhe falja për shkak sjellje të tij të paqëshme që i bëni varfri, khairu min sadaqatin yatbawha adha. Është më mirë se sa më dhon lëmosh aty mbi dhon edhe me e lëndu me fjalë, edhe me e lëndu me fjalë jo të mira. Ai që pengon ujin tjerëve, ujin e tepërt, për shembull, edin që ka ujë tepër, por pëhet kopraza nuk i lën njerëzit me pas përfitim prej tij. Dhe normalisht kopracia është ves i keq dhe morali shumtuar. Për këtë syje Allahu ka thënë: "O me juve shuhë nësi fa ulaike humul muflihun." Pra ai i cili e shpëton veten nga kopracia do të jetë i shpëtuar. O me jebë khalfejna me jebë khalua nëfse, kush bon kopracia shef shiren vetë asaj kopracia. Andaj, njeri ju i cili pengon njerëzit nga shurëzimi i ujit e tepërt, qoftë edhe pengon nëse pengon shtazë dhe kërjesat tjere të Allah, azza wa jall. Njeriu i radhës është ai që nuk i përmbahet besatimit që e ka dhënë imamit apo prisit e tij. Premtimet, marrveshjet, besatimet, kontratat dhe marrveshjet, do të thonë, janë gjëra që kanë vlerë dhe pozitë të madhe. Dhe kush lun bën ai garë me premtimet dhe besatimet ose bën dinakrin këtë çështje, dënimi i tij është shumë i madh. Edhe dënimi i tij është shumë i rënditën e gjykimit. Pejgamberi alayhis salam ka thënë hadithin e vërtet, e shënuar nga Imam Muhammedi në Musnedin e tij, hadithi është i vërtet: tre veta Allahu nuk u flet dhe as nuk i shet ditën e gjykimit. As nuk i pason nga gjunoja dhe për ata ka një dënim pikëllues dhe shumë të rënd. Shoku thanë: "Ya Rasulullah, kush janë ata?" Tha pejgamberi alayhis salam: "Ai i cili ka ujin në fushë dhe nuk u jep udhëtarve." Pra e ka punorin ose ka një pus që ka mjaft ujë ndo. Edhe nuk i lën mangu asgjë dhe ai e pengon i gjithë të tillë. Njeriu që e ka nxjerr për ta shitur mallin pas namazit e kinis, duke u betuar rrejshëm. Dhe ai që është kënaqur me udhëhecin e vet për shkak të interesave personale në këtë botë, pra nëse jep diçka është në krahun e tij, nëse jo e kundërshton. Gjithashtu pra njerëzve që nuk do të flas Allahu dhe nuk do të shohë gjykimin, është plaku i moral. Bëhet fjalë për një njeri që ka kalu mosha, e ka kaplu pleqëria, edhe pse disa njerëz ka dobësu imani edhe kështu më radh, domthonë edhe pse plakon mirë, por megjithat mbetet egoja e tyre për mëkat edhe në pleqëri. Për shembull, është një burr që është plak, i kanë drejt kockat, është i dobësuar epshi dhe është për domthonë ju pa ka psu joksha trupit, edhe duke qenë në atë gjendje, pra ai lakmon me bo zina, ai lakmon me bo imoralitet, Allahu na ruaj. Zinaja është për gjunave të mëdha dhe normalisht Allahu këta që ka prish ndjerin e vet e ka njëllos, nuk do ta shikojë ditën e gjykimit. Gjithashtu është ai që nuk do të flas Allahu është mbreti gjunaçor. Është mbreti që futet në kërcënim, pra udhëheci që gënjein dhe i pshe ligjet e Allahut Azza wa Xhel vetëm e vetëm për ta mbajtur pushtetin e vet, edhe për të ruajtur votat e vet, edhe për ta ruajtur xhamatin e vet. Gjithashtu është edhe fukaroi me një mall, i cili të cilin Allahu ka sprovuar me varfëri, mirë po ajo varfëri më se më bë më modest, më të thjesht, ai bëhet arrogant, treguohet me një mall, edhe e hidhon Allahun Azza wa Xal. Ose i shën njerëzit me kulolësi dhe i përshëndet vetëm me cepin e dorës nga një mallësia. Ai ecën për tokë duke u krenuar, edhe pse nuk posëdon asgjë të vlefshme të kësaj bote që ta shtyjë atë me qenë me një mall. Megjithatë, përgjithësi me një mallësie, pra është vesi i përbuzur dhe i shëmtuar dhe nuk e don Allahu Azza wa Xal. Te kushdo qoftë, te me një mall ose te i varfri. Pas të gjitha këto kategori, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me hadithin e Imam Muslimit, te njerëzve Allahu nuk u vlet ditën e Kiametit, as nuk i shikon dhe as nuk i pasron nga gabimet e tyre. Por përgatit për ta një dënim të thënë të rënd. E para prej tyre është plaku i moralit zinaçar, mbreti gënjeshtar, udhëheci gënjeshtar dhe i varfri me një mall. Këto janë ata të cilëve Allahu nuk do të flas për shkak gjunave të shumta të mëdha që i kanë bërë sa kanë qenë pra në ditën e gjykimit.
Allahu na lagov për këtyre gjunave, Allahu na fal mëkatet dhe të meta tona. Ajë dhe mësë mirë, velhamdulillahi rabbil alemin.